Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Për gjithë ata që nuk më njohin, unë quhem Jorgjina Selmani dhe sot do të kemi një video të re. Siç e keni parë edhe nga titulli, tek videoja e ditës së sotme do të bëj gati valixhen, sepse më në fund do të ikim në Shqipëri. Kjo është hera e katërt që ne presim bileta, shpresojmë shumë që të mos na anullohen edhe këtë herë, po më në fund ai udhëtim të bëhet, sepse siç e kam thënë më përpara, të gjithë vojnë të vinë në Angli, unë voj të ikim në Shqipëri dhe nuk iki dot. Për shkak të virusit normalisht. Sot është ditë e diel, data është 1 gusht dhe ne i kemi prerë biletat për në datën 4 të mërkurën. Në darkë do të nisemi dhe në 5 në mëngjes jemi atje. Ky do të jetë një udhëtim surprizë. I vetmi që e di për këtë udhëtim është vllai im dhe familja e Albanit, ndërsa prindrit e mi dhe motra nuk din asgjë. Dhe normalisht unë këtë video do ta publikoj në datën 5, në momentin që unë do të jem atje, 5 ose 6, si ta shikoj. Këtu kam bërë një super lëmsh, super rëmuj, duket sikur ka shpërthyer një bombë te dollapi im dhe i ka hedhur të gjitha rrobat kështu poshtë. Nuk do marr shumë rroba, do të thënë shpresoj të mos marr shumë rroba, edhe se në fakt nuk është se kam shumë rroba vere këtu, shumicën e rrobave të verës i kam në Shqipëri dhe këtu nuk kam bler shumë. Dhe nuk kam vend, kështu që do t'i shikoj si do t'i sistemoj. Thash me qënë se e kam parë që shumë goca e bëjnë këtë video, kisha dëshirë edhe unë që ta bëja, pse jo mos ta filloj. Jashtë po bie shi, ta mendosh që sot është data 1 gusht, dhe në Shqipëri bën 40 grad, ose më shumë se 20 grad, këtu në Angli është 17 grad, diçka. Gjitha rrobat e verës, vjeshtës, komplet i kam të gjitha në Shqipëri, se kur erda këtu ishte nëntor, dhe kam ardhur vetëm me rroba dimri. Kështu që çdo gjë e kam atje, nuk është nevojë që të marr shumë gjëra. Për shembull do marr këtë bluzën që e kam bler tek Tesco përpara një viti ndoshta. Nuk kam hekurosur asnjë gjë sepse është e kot ti hekuros. Në valixhe palese nga do përfundoj valixhe, hidhën nga njëra anë në anën tjetër dhe sa ti hap atje do më duhet ti hekuros prapë. Do marr këto bluzat që ua kanë treguar tek një video tjetër, nëse e keni parë, në momenti që i kam bler. Bleva këto pantalona tek Primark, janë shumë të mira, janë material i gomuar që hapen, dhe nga fundi vinë kështu të gjera, janë shumë të bukra, edhe rrinë shumë mirë në trup, kështu që këto pa tjetër do t'i marrë me vete, po për momentin do t'i lë jashtë, nuk do t'i fusë në valigje, sepse me shumë mundësi këto do t'i vesh gjatë rrugës. Kam bler të bluzën, edhe këtë tek Primark, ti e që etiketën. Kam marrë këtë fundin, që këtu në Angli nuk e kam veshur as njëherë, që nga dita që e kam blerë të Tiki Max. Është shumë i lezeqëm, ka këtë qarë këtu. Ka këto kopsat, të këtisa si për vjen me kopsa, pasaj vjen i qarë, edhe nuk është i drejt në fund, vjen pak si me cep nga ana këtej. Nuk e kam veshur as njëherë këtë, nuk e di arsyem se nuk e kam veshur, po ja, më duket se do jetë kismet për ta veshur në Shqipëri. Mënyra si i palos rrobat unë që i fus në valixhe është kështu, të gjitha. Tjetër do marr këtë fundin, këtë e kam bler tek Pretty Little Thing. E kam bler online edhe ky më pëlqen, është i lezetshëm, e kam veshur një dy herë. Do marr këto jeanset. Këto jeanset i kam bler tek Tesco dhe këto. Janë shumë të mira, shumë të lezetshme, më pëlqejnë me këtë tantelën që kanë këtu. Nuk kam bler për para 2 ditëve këtë, që është crop top, qyqa. Dhe verdha është e preferuara ime, nëse akoma nuk e dini, është kështu. Dhe bleva edhe një tjetër në ngjyrë roz, edhe kjo ishte shumë e bukur, më pëlqeu. Dhe kjo ka këtë tantelën poshtë. Besoj që të duket nice. Është njësoj si e verdha, ka që gjatë, domethënë crop top. Një gjë të mirë që kanë këto rrobat e verës është që nuk nxën shumë vend dhe mund t'i fusësh kollaj. Kam bler edhe këtë çantën, që edhe këtë nuk e kam përdorur asnjëherë. E kam bler një ditë kur isha në Londër. Shumë e bukur, më pëlqen kjo, ka këtë zinxhirin këtu. Edhe meqense unë më pëlqen shumë gjëra e verdhë dhe kam goxha rroba të verdha që do t'i marr me vete, do marr edhe këtë çantën se nuk nxe vend fare në valixhe, është shumë e vogël. Gjithashtu do marr edhe këto pantallonat e Zarës, këto që janë të lirshme nga fundi, të gjera kështu. Do t'i marr, t'i kem një herë se nuk i dihet. Kur ta shikoj mami im këtë videon,
Unë me kismet zoti do jem në Shqipëri. Do më thoj ti ma si nuk më thej që do vije. Do të vit turp që s'më tregove e gjëra këtu. Dhe, kur të marri vesh që vetëm vla i me dinte, do t'i thoj edhe ati pëse s'më ke treguar as ti. Përveç gjërave të mia, rrobave që kam marrë deri tani, kam blerë edhe disa dhurata, sepse është hera e parë që do shkoj pas pothuajse 2 vitesh. Do t'ua tregoj edhe dhuratat. Thjesht nuk do them bleva këtë kaq lek për këtë person, bleva këtë për atë person, nuk do t'i them për kë i kam blerë. Thjesht do t'u tregoj, meqense po e bëj këtë video, do t'u tregoj edhe si dhurata. Thjesht i hidh në një sy gjërave që kam blerë. Po vetëm kaq. Dhe këtu kam edhe paletën e James Charles-it që është shumë e mirë. Do ta marr me vete. A se harrova. Kam blerë këto. Këto tutat për veten time të Tiki Maxi. Mbase do vesh këto. Mbase do vesh çyça. Mbase do vesh këto, nuk e di. Deri në momentin që do vendos, do t'i lë këtu. Edhe si ta shikoj. Përpara se të hap kutinë e dhuratave, kam edhe këtë kutinë e tabletit që i kam blerë motrës. Që jam çik skeptike, a duhet ta marr dhe kartonin apo të marr vetëm tabletin? Edhe këtë kutin derisa ta mendoj, a do ta marr me gjithë kuti apo do marr vetëm tabletin, do ta lë një herë këtu më njan, që këto gjërat më njan po bëhen sa si shumë si përfundim fëmijë nxjerr valixha më duket. Kam edhe një aparat tensioni që e kam bler për ta dërguar në Shqipëri. Disa do ua tregoj, disa jo, se janë ca gjëra që koca të tregoj në kamera, nuk është se është në një gjë wow, ose disa janë gjëra personale që nuk të regohen. Kurse ato që të regohen, ok, do t'i ndaj me ju. Kam blerë këto të dyja, që janë shumë të bukra, janë dy bërzyllyk. Bika pak drita dhe nuk dalohen, nuk duken mirë. Po, besoj që i kuptoni. Ja, njëri është ky dhe njëri është ky. Shpresojmë që për këto kutitë e bijuterive askush në Shqipëri kur të zbresim atje nuk do na thojë asnjë gjë. Të paktën këto elektronike të dim që duhet paguash dogan, po do shikojmë se si do t'i bëjmë. Ndërsa për këto të bijuterive mbase nuk do na thon. Shpresojmë as të mos na hapin valixhen. Ky është një rimel nga Kiko, se kam provuar asnjëherë, nuk e di se si është. Kam blerë këtë, që është shumë cute, shumë ngjyrë bukur. Kam blerë këtë varsën. Tani për shkak të kësaj ring lightit që kam unë, shumica e këtyre nuk duken shumë mirë, ndriçoka domethënë, ndriçoka shumë ajo. Po nuk kam çati bëj, nuk e fik dot ring lightin edhe nuk dua ta lëviz nga vendi. Tjetër gjë, prapë të njëjtës firmë me atë varsën që sapo ju tregova është edhe kjo tjetra. Është shumë e bukur dhe shumë fine. Edhe kjo është dhuratë. Domethënë gjitha ato që po tregoj tani janë dhurata. Kam blerë këtë orën me lëkurë shumë të bukur të rrip. Edhe kjo gjë e vogël. Ja një palvath, shumë të bukur të bardh. Personi që i ka këto ja tregova me foto dhe i zgjodhi vetë, kështu që jam e sigur që do t'i pëlqej. Do t'i lë dhe këto këtu. Kam një tjetër kuti të vogël, që të kjo kutia janë këto, një palvath të tjera. Kam blerë edhe tre si këto varset, me ngjyra të ndryshme. Në fakt kam blerë 4, kam edhe një ngjyrë aquamarine, ajo është ngjyra ime e preferuar, kështu që ato e bleva për vete. Dhe unë me 3 persona të tjerë do t'i kemi njësoj këto varset. Kush e shikon video time do ta kuptoj se për kë janë. Thjesht do t'i kemi njësoj, thjesht me ngjyra të ndryshme. Le t'i sjellim vetë ngjyrat. Më janë dashur plot 10 minuta për të hequr çmimet nga këto varset. Dhe në këtë pikë po ju tregoj edhe se si janë ato varset, janë si kjo, vetëm se janë me ngjyrat të tjera. Kjo është ajo që do kem unë dhe më pëlqen shumë. Kam dhe një kristalin për flokët që për mamin tim. Me qënë se kam këtu po tregoj edhe këtë parfumin, edhe kjo është për dikë, nuk është për mua.
nuk e kam provuar ndo njërë se qëfar arome ka, të them të drejten. Me qëra lafi neve biletat i kemi bler që në prill më duket. Edhe gjatë gjithë kësaj kohe, mami im që më pyet, hë do vini, hë qa do bëni, hë vendosët, unë i them që nuk e dim si është situata, edhe këto janë disa duratat e vackle, i them që nuk e di se si është situata me virusin andej, që do bëhet, mos na bëjnë karantin, jo po nuk e di më ko mas ka marrë leje nga puna, jo do me thënë si e si të bëj që të mos kuptoj që unë dhe Albani i kemi prerë biletat dhe çdo gjë është e vendosur. Do me thënë ka 3 ose 4 muaj, nuk e di se kur, që i kemi prerë, edhe gjithë kësaj kohe unë nuk kam treguar asgjë sepse dua ta bëj surprizë dhe shpresoj që çdo gjë të shkojë ashtu sikur se e kam menduar. Neve do zbresim, siç e thash, të enjten në orën 1 ose 2 të natës. Këtë do ta lëm. Janë ca bluza të vackla. Në orën 1 ose 2 të natës edhe do shkojmë do flem në hotel, sepse nuk dua t'i bëj një surprizë në orën 2 ose 3 të mëngjesit, e ditë mëroj të zgjoj nga gjumi, do çojnë si të, do thonë, o, nuk e di, do habiten, do me thonë. Kështu që sa t'i zgjoj nga gjumi, mendova që më mirë të flem 2-3-4 orë sa do na zej gjumi në hotel, edhe pastaj të shkojmë në mëngjes tamam dhe ta bëjmë surprizën. Shpresoj që në mëngjes kur të bëj surprizën t'i gjej në shtëpi mami dhe babin, mos të ken dalë. Tani, po fusë edhe këto gjërat e vockla. Kam dhe një dy gjërat të tjera. Edhe këto janë dhurata. Disa vitamina C dhe vitamina E. Edhe këto do të marrë atje. Tani, me qënë se jemi në këto pik, kam edhe disa produkte nga Shein, të cilat po u atregoj. Le të themi po bëj një Shein haul. Një mini Shein haul. Shein është një faqe online që ka produkte shumë të lezeshme. Kam porositur këto gjërat këtu, që do të tregoj tani. Nuk kam dërmën t'i provoj, sigurisht, thjesht po tregoj, janë këto. Që kanë dalë në mod tani, janë të këthyra, do më thënë që i kalon ky ripi nga njëra anë. Materiali duket shumë i mirë, dhe rrinë edhe goxha mirë në trup. Se që shikoni, unë i kam hapur, i kam parë, por vinë të gjitha me këto çantat. Më përpara ka qenë ngjyrë gri çanta, ndërsa tani e kanë ndryshuar, e kanë bërë me këto lulkat kështu. Edhe këto janë njësoj si të tjerat. Edhe kjo vjen nga njëra anë. Kanë këtë ngjyrën shumë të bukur si baby blue. Edhe këto. Të gjitha produktet janë të reja, kanë këtë gjitsin. Edhe një palë të tjera që janë shumë të bukura me këtë ngjyrë. Duke në sy të mëdha, po nuk janë të mëdha, janë fikse. Edhe këto. Këto besoj se do jenë sa për foto. Gjithsesi do të shikoj. Është kjo pjesa me tyllë. Disa produkte të tjera që janë këto. Një nazë e vockël me një lule, ja se si duket. Po i ta vendos pak më mirë. Duket kështu. Edhe këto të tjerat, këto janë me shkëlqim, këto janë matë pa shkëlqim. Dhe kanë formën kështu, pak si kuror, le të themi, edhe janë disa mëra. Janë gati 10-12, nuk e di si sa janë këtu, nuk i kam numëruar. Po i vendos disa në përgishta që të tregoj edhe se si duken. Për shembull, disa për tyre që vendosa unë tani, duken kështu. Nuk e din qofse juve i pëlqeni këto gjërat me ngjyra, por mua më pëlqen shumë dhe i preferoj t'i vendos në përduar. Përveç asaj pakos që ju tregova, kam edhe këtë pakon tjetër, që janë shumë të bukura, ja ta hap për ju. Unë i kam vendosur këto, i kam hapur më përpara, po thashtë të tregoja kështu
me pak ose që kam marrë. Priti vendos pak që të shikoni më mirë të gishtat e mi. Njëra është kjo, që ka një gjysëm hëne, dhe tre të tjerat janë kjo, njëra është me kështu lule, njëra është me yje roz dhe njëra është me zemra jeshile. Tani, si që thash për shkak të kësaj ring lightit që kam këtu, nuk duken shumë mirë, ja ku janë. Po, duken shumë të bukra dhe shkojnë me thonjë të mi ngjyra ngjyra. Kam edhe një pako tjetër që janë këto këtu. Të copë edhe këto me ngjyra. Ngjyra ngjyra shumë të bukra kështu. Këto. Kam këtë. Që është një flutur shumë e bukur në ngjyrë blu. Këtë nuk e kam vendosur asë një herë. Thjesht e kam hapur e kam parë. Kjo është kështu. Është pak e madhe, do me thënë flutura është goxha e madhe, bie shumë në sy. Po është shumë e bukur, më pëlqenë. Një gjë që e kam hapur është kjo varsja, që janë nga këto që kanë dalë në mod tani. Do rri kështu kjo. Edhe është së bashku me këtë zinxhirin që i ka këto lulet shumë të bukura me ngjyra. Ishin të dyja së bashku këto. Kështu. Dhe përveç kësaj që është ngjyrë verdh, kam edhe një tjetër që është me ngjyrë blu. Ja ta hap. Po të rregoj. Është kështu. Këtë nuk e kam hapur. Është me këtë ngjyrë baby blue edhe me këto lulkat. Njësoj si ka se ajo tjetra, vetëm se lulet i kanë në ngjyra të ndryshme, nuk i kanë të njëjta. Presoj të mos kem harruar gjë, nëse kam harruar ndonjë gjë do t'i fus në valigje, por nuk e besoj, sepse i hodha një sy dhe i kontrollova. Të pak në roba njërë nuk ka shancin të marrë më. Po ju të regoj edhe këtë që sua të regova se e kisha futur pak më parë në valigje. E kam blerë tek HDM-ja dhe nuk e kam veshur as një herë. Do t'a vesh në Shqipëri këtë. Edhe kjo është e videoja për ditën e sotme, unë kam për të bërë gjithë punët e shtëpisë tani, nuk e din që ofse e vudëret, pak të në flokët i kam lyër dhe kjo është një gjë më pak. Kam shumë gjërat tjera për të bërë, po mendoj të bëj thonjt apo t'i mbaj kështu, nuk e di, kam dhe 2 ditë kohë të mendohem. Edhe po e mbyll videon këtu, shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer, edhe mos harroni të bëni like edhe subscribe, edhe nëse doni mund të komentoni se çfarë video dëshironi të shikoni nga unë. Gjithashtu po ju lë këtu edhe Instagramin tim, @pixelmani, nëse dëshironi patjetër mund të bëni follow dhe do të shihemi në videon e radhës. Bye.